në këtë rast. Unë e, e adhërëj historinë, do të të lezoj shumë edhe për formimin e shteteve në vendet evropiane, si kënë ndërtu, si kanë ra për andorit së fundit, po e shë, po e studjoj pa Grecin, ka qenë për andorie madhe, u metën në një shtetë grek, edhe e thome përgjësin matë madhe, në qovë se do të ketë një studim shkendësor dë vërtet. Ushtria shtetëntare e Kosovës do të del vlera me e modhe që i ka posë kumbi bërë shqiptore. Me e modhe se shpallja përvarsisë Shqipërisë. Pse për e thëmë këtë? Kure shë se si u shpërbë perandoria otomone në atë kohë, kure shë letër shkëmbimin e Ismail Qemalit me do të të në atë kohë me Austro-Hungarin, Betrin, Ekshtomeron, perandorin më shmehi hmm. në detaje, e shë që të mund që prej një shpërbërje është kryu një shtetë pasaj gjysmakë. Në historin e kombi tonë, Kështu jeshtë në pare ka kriju një shtetë një uftë në tërkomtarisht me luftën, sakrificën, gjakën dhe me partneritetin me botën përëndimore. Mos hara, këj popull ka qenë në tëtë një popull i vujtën dhe ka arritë kjo luftë, këri le uqe ka arritë me kriju besim për partneritet u në mes të uqe kësë dhe trupave të natës. Dhe për dy muje gjysmë, do të tëtë ata kanë sulmu për islartë, ku që këja ka qenë bështë. Dhe u ush, ush, shbo liria, u shpo të shteti. Pra, për muhe, shpo e, liria që kam ri me 12 qëshorë, është më e madhe se shpallë e pavarësi shqivnisë. Për mu personalisht, për shkak se ashtu e konceptojnë aspektin historik. Tash, ne i kemë lider të ndër, është i shqivnarë të Kosovës. Unë e spjegoj kështu këtë. Kjo është edhe një sakrificë tyne, se lufta ndaj Kosovës asë nuk ndalë kur, asë nuk kam ndalë rufta e sërbis nëj Kosovës, përshka kësa ta kanë memorandume të akademire të shkencave qysh me sulmu Kosovën. Bile-bile, Dobrica Qësici, në një memorandum një minut, thot, vullnet,